Eksperti i fushës së sigurisë Drizan Shala tha se Serbia ka dy plane për të destabilizuar situatën dhe për të shkaktuar konflikt armatosur. Shala theksoi se plani A është konfrontimi brenda komunitetit serb me strukturat e qeverisë Republikës së Kosovës, jo vetëm në pjesën veriore, por edhe në pjesën e 6 komunave të tjera, duke parashitur situatën si një veprim në të gjithë komunitetin serb ndaj recepcionit që është duke bërë qeveria e Kosovës, si narrative krijuar nga diplomacia serbe. Sipas Shalës, nëse ky plan nuk do të ecë, atëherë plani B do të jetë ajo që ka potencuar ministri i mbrojtjes maqedonci në pjesën e Kosovës lindore, dislokimi i 3 brigadave nga 4 që ka ushtria serbe dhe fortifikimi dhe forcimi me pjesë të tjera ushtarake, është një argument që Serbia do të tentojë të nxjisë një konflikt armatosur duke bërë presione në forma të ndryshme. Të e bën për të nxitur reagimin e komunitetit shqiptar, të cilët kryesisht janë nga Kamenica e Gjilani. Ata do të reagojnë për të mbështetur familjarët në Serbi dhe atëherë Serbia me ndjekjen e terrorizmit do të argumentojë ndërhyrjen në Republikën e Kosovës, potencoj Shala. Kujtojmë se më herët eksperti i sigurisë Drizan Shala ka reaguar ndaj organizimeve në sulmeve të grupeve serbe në kufirin jugor me Kosovën, ku sipas tij qëllimi është sërish veriu. Ai ka shprehur se në këtë formë pale serbe synon të devijojë strukturat e sigurisë së Kosovës nga veriu në mënyrë që të kenë mundësi të interferojnë. Duhet të jemi të kujdesshëm, janë tentativa që të zhvendosen në jug për të nxitur organet qytetërore të Kosovës që të dislokohen nga pjesa veriore dhe të jepet mundësia serbëve që të interferojnë, tha eksperti i sigurisë.